Mirëmëngjes, përshëndetje për gjithë shikuesit nga Ora Handicap Gjumë. Mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion. Mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Deri në orën 8 do jemi së bashku me programin e mëngjesit dhe si çdo mëngjes patjetër, s'pari do të njihemi me titujt e sotme të gazetave për sot dhe do të komunikojmë se takon temën së ditës shkurtimisht edhe atmosfera lëvizje automjeteve në kryeqytet mëngjesin e kësaj të premteje ku do të shënon 30 gusht për vitin 2024. Nisim një herë pasqyrë në shtypit me gazetën Panorama, ndalemi në zhvillimin kryesor. Integrimi Europian, procesi i negociatave në shtator Rama, pra kryeministri nis lobimin. Kapitulli i parë, konferenca e dytë ndërqeveritare për Shqipërinë, pritet të mbahet në fund të muajit shtator me shqyrtimin e kapitujve të parë. Pikërisht kësaj çështjeje, kryeministri Edi Rama do të kushtojë një vëmendje të veçantë në konferencën e liderëve europian që do të mbahet këtë fundjavë në Pragë, pra të Republikës Çeke, ndërsa ministri i punëve të jashtme Igli Hasani njoftoi dje se Shqipëria ka përfunduar grup kapitullin e parë dhe pritet vetëm konfirmimi nga ky mekanizëm, ndërsa është gati për të nisur diskutimet për grup kapitujt e dytë negociues. Në faqet 2 dhe 3 mund gjeni patjetër më tepër se çpasqyrohet në faqen e parë se takon zhvillimin kryesor që ka të bëjë pra me procesin e negociatave. Situata problematike tek onkologjiku, nuk ka medikamente, pacientët nuk trajtohen me rreze. Investigimi, jashtë funksionit akseleratori linear 2, mungon dhe jodi radioaktiv. Po fsheh përgjegjësin penale, opozita Balluku mashtroi për lëndët toksike të dorëhiqet urgjentisht. Balluku tha se porti Durrësit nuk ka përgjegjësi për skandalin e mbetjeve. Partia Demokratike deklaron, i doli në mbrojtje manarit spak të njësë setimet. Në foto janë pra Belinda Balluku dhe Grigel Smuçullari nga Partia Demokratike, por dhe nga rkesa me mbetje toksike. Si çështje, paktën si tem ditët, kemë si që të vjojmë dhe diskutojmë edhe ditën e sot me pak më vonë. Legalizimet, marja e tapis, lista e re e pronarve që e përfitojnë. Itinerari, vrasja e bejtjes, identifikohet njërin nga autorët në kërkim killeri nga Vlora. Tregimin nga flamur topi, vera e vitit 2003, SARS dhe koha që nuk priste. E vërteta mbi ekzekutimet në Buzmadh, vran 26 njerëz edhe në fshatin tënd, se përmbajmë dot veten, letra e Shefqet Peçit për Rahman Parlaku. Në lexoni rubrikën histori dosier në faqet 16-17. Do të shohim edhe opinionet e ditës, fisnikëria e heshtjes është opinioni që vjen nga Rudolf Marku. Nga general Piro Ahmetaj mund të lexoni, paqja e mundur me terroristët dhe putinistët, le të themi, ose paqja e pamundur me terroristët dhe putinistët. Gjithsesi më tepër lexoni në faqen 18. Dhe nga sociologja Entela Binjaku e ardhmja e Shqipërisë në 8 minuta. Me opinionet e ditës përfunduam gazetën Panorama, gjithçka pasqyrohet për faqen e parë në këtë të përditshme që patjetër e bëmë dije. Do të kemi zgjidhje të kalojmë menjëherë në gazetën Tema që është e radhës. Në fundin resort të gazetës Tema është deputeti socialist Vullnet Sinaj. Shohim edhe shkrimin që shoqëron. Rasti Vullnet Sinaj të penalizosh një deputet për një përgjegjësi që ja ke ndaluar ta ushtroj. Pra të penalizosh një deputet për një përgjegjësi që ja ke ndaluar ta ushtroj. Lexoni në faqen 3 për një shpjegim të shkurtër mund ta bëj. Ka një kërkesë pra nga opozita për heqjen e mandatit të deputetit Sinaj, me argumentin se ka përfituar para publike. SMS ose mesazhi flamurnokës pas dështimit të radhës para bashkisë, të jemi ne në ballë e jo qytetarët. Avokati i njohur Kurum është pjell e familjes, është pjell e Berishës dhe familjes së tij. Odiseja e Musine Kokalarit në sallën e gjyqit, nga salla kërkuan dënimin me vdekje në litar. Rubrika dosierëve është në faqet 10-11 e një të hapësirë nga zëdhën Tema, por pa tjetër pra që pasyron zhvillimet të ndryshme të viteve më parë. Vrasja e Gentian Bejtjas në sy të fëmijëve, Roan Brahimi i preu biletën Florian Plakut.
antena brënda familjes, muli po heton kushja dekonspiroj së mësën e dështimit të mitingut. I mori borgj 50.000 euro, ish shefit urgjensës dhe i vodhi 15.000 të tjera. Nga Mirobaze mund të lexoni, mos bindja civile e demokratve ndaj Berishës. Për të kuptuar se sa izoluar është vetë Berisha nga Partia Demokratike, shikoni dështimin e tij për të 23-ën herë radhazi përballë Bashkisë së Tiranës. Sot ishin 9, më tepër e gjeni në faqen 8, opinion nga Mirobaze, më sakt pra edhe editorialin e ditës nga kolegu Ilian Tanini. Heronjt e Kosovës janë edhe të Shqipërisë dhe e kundërta dhe pik. Ajo është Ademja Shari, heroi kombëtar i Shqipërisë apo vetëm i Kosovës? Kjo është pyetje e kotje, sepse çfarë është e Kosovës, është edhe Shqipërisë dhe e kundërta. Një debat, në fakt një aktor kosovar ka bërë një deklaratë që shqiptarët e Shqipërisë në një farë mënyrë janë edhe xheloz për shqiptarët e Kosovës, duke përmendur disa emra të suksesshëm të shqiptarëve të Kosovës dhe në arenën ndërkombëtare. Kjo është një përgjigje e kolegut Elian Tanini. Nga Spartak Ngjela, e ardhmi e shqiptarëve dhe armiqve të tyre. Etnia shqiptare pas 500 viteve në vuajtje sakrifica e në një mbjetes historike, erdhi më në fund e pastër dhe me gjurmë shqipe në zhvillimin e saj integral dhe në dy shtetet pavarura, shkruan pra ndër tjera avokat Ngjela. Me opinionet e ditës, të cilë evoluzohë shkurtimisht në një pasazh, por ndoshta dhe shpjegova diçka për të kuptuar më mirë për çfarë bëhej fjalë, gjitha çështjet e aktualitetit patjetër, lëm pas edhe gazetën Tema për të kaluar në gazetën Dita. Zhvillimi kryesor nga gazetën Dita, nga Shaban Murati, diplomat, gardi i ambasadës. Ne kemi me të gjitha detajet në këto momente, pra nga Shaban Murati, gardi i ambasadës. Një incident i pazakont dhe turpërues për ambasadën shqiptare në Suedi, me ish ambasadorin Shaban Murati dhe regjizorin e njohur. Përgjigja zyrtare që merdi nga ambasada, më la pament çfarë ndodhi në Stockholm me diplomatin e njohur që ka shërbyer në atë ambasadë dhe në ato zyra për 5 vjet si ambasadori i Shqipërisë. Lexoni në faqen 3 pra gardhi i ambasadës. Deklarata e ministrit ku kanë ngecur marrëveshja e njohjes së pensioneve për shqiptarët në Greqi. Qeveritë e dyja vendeve kanë mbyllur fazën e parë të bisedimeve në Athinë e Tiranë, duke treguar vullnet për marrëveshje, por hapat janë vështirësuar. Ministri fajson ndërrimin e emrave. Skanoni barkodin, tuneli i Llogoras ekonomikisht rezulton si projekt i palevërdishëm, faktet që duhet të dini. Kalojmë në pjesën e sigurme të gazetës Dita nga Bedri Islami. Berisha e Majta, veriu i Shqipërisë dhe një letër e Korikut 97. Tendenca për të krijuar urrëtie mes dy pjesëve të kombit është e hershme tek Berisha. Ajo mbetet një nga temat e tij më të preferuara, e ushqyer nga urrëtia mlefi dhe dëshira për përplasje. Deklarata e gazetarit: a u angre Albin Kurti telefonin Edi Ramës dhe Bajram Begajt, pra kryeministit dhe presidentit Shqipërisë, historia dy liderve, egoja e të cilve e te i kalon peshën e funksionit që mbajnë. Në brëndësi, Franca armatos Serbin me avion luftarak në nënshkruhet edhe pakti. Postimi gazetarit, një video mban peng gazment bardhin. Aksi i shtrenjt shfaqen probleme në rrugën Thuman Kashar. Rubrika shëndetit, disa ushqime që i dëmtojnë veshkat. Të ishin zhvillimet edhe për gazetën Dita, në numërin e kësaj të premte edhe për datën për 30 gusht të vitit 2024. Edhe emisionin këto me në gazetës Telegraf, është e radhës edhe të shojmë gjithë morinë e zhvillimeve që pasurën në faqen e parë, sot si e premte, e kujtoj, ndoshtë edhe për ata që nuk janë shumë dhëmëndshëm dhe që janë të interesuar, është edhe suplementi Pena Shqiptare. Por shumë spari, kryer artikullin në Telegraf. 2030 është viti turpit të BE-s dhe politikës shqiptare që shitën ëndrën europiane në vitet 90. Analizë nga profesor doktor Artan Duka,
Retorika 2030 për në bashkimin Europian është kujtes zhgënjimit të qytetarit shqiptar për Italijës të bashkimit Europian dhe të politikës shqiptare me të. Ata të shtuan të përmbushin në kohë ëndrën e dhjetorit, duke mos krijuar një qasje dinjitoze me bashkimin Europian, e bën për të gëzuar pushtet e privilegje me bekimin e botës. Shqipëria ka kohë që bën reforma që nuk sosen kur. Qeveria nuk ka pse të jetë nxënëse shëmbullore në kurisë të shtresave në nevojë. Parat aty janë, hapen tunele, parada gala me botën, shumohet administrata, ndërkohë që pensionisti dhe shtresat në nevojë mbeten në pikë të hallit dhe rrogat në vend numëro. Në faqet 2 dhe 3 pra lexoni eksaktësisht vetë plot me gjithë detajet këtë analizë nga Artan Duka. Kryeministri Rama, hapet spitali ditor brënda QSUT-s me investime tona tashme në këto spitale, standartet janë si ato i jashtë Shqipëris. Vendimi, kumbaro, bën kurban zonën mbrojtura, vullos udhëzimin për dhënien me qira edhe të parcelave për kullotje. Skandali i mbetjeve toksike, shpërthen afera dhe hetimet për kontejnerët në portin e Durrësit. Piro Vëngu firmosi 31 milion euro për menaxhimin e terminaleve. Si u rafshuan vilat historike për t'u hapur rrugë kullave. Nën hijen e interesit publik, u rënuan shtëpit 100 vjeçare, ndërko që dhjetra familjet e shpronësura zvariten për dëm shpërblimet e pronave të humbura, ja si vendimet e KKT-s mbushën vendin me kulla. Nga Frank Shkreli, ish drejtori VOA-s për Eurozin mund të lexoni, dashuria për njëri tjetrin, progresi kombit shqiptar. Porosia e atë Zef Plumit në 100 vjetorin e lindjes, drejtori intelektualve dhe klasës politike shqiptare. Dashuria për njëri tjetrin është progres i kombit shqiptar, po në kur respektua njeriu e drejta dhe liria e mendimit, ne mbërim në përfundimin se nuk duam as kombin as adheon, progresi duhet jetë ekonomik, mendor, shoqëror dhe kulturor. Opinione nga Selman Sheme, suljotët e dardës së Korçës, letrat e fanolit shkruan Ilir Ekonomi. Mafia e futbolit, Sina dhe Duka i FSHF-s skem zhvatje me kartelat mjekësore të fëmijëve që duan të luajnë futboll. Kostot për një check-up sportiv nga 20 euro fryhen në 100 euro në klinikat monopol, ja pasuria përallore me parat e përvetësuara. Alert dhe mjekësi, 5 mënyra natyrale, si do luftoni alergjit, ushqimet që shërbejnë si ilaç për zemrën dhe tensionin. Raporti Gjerman, veshit që tregtojnë në Shqipëri kanë substanca toksike. Dhe në fund, suplementi penë shqiptare, si që theksova, nga Teodor Laço, vjen valsi i hënës. Sefedin Çela, miku im prej Pelushi, nga Gim Bajrami, rreth romanit, shtëpia e verdh e shkrimtarit Bashkim Hoxha. Vangjur Saro, dashuria, një tabu në filmin shqiptar. Hyçmet Hasko, ëmbëlsirat e nënës, Vojsa Vanello, mirë se erdhe ditë e re. Drejtora Golli ka shkruar i përndjekur i dashuris, Luan Rama, dhe liçenet shterojnë, Arsinoj Zengo në pafundësinë e dëshirave. Nga Gimjazaj, të prita krua, Armenda Qyqja, nuk kam atë dhe. Vaso Papa i sytë një fëmije, Mimoza Osmani, Ondjenjë. Dhe më pas, poezi dhe tregime nga Vullnet Mato, Ilmiqa Zimi, Çano Nora, Kosta Nake, Blerina Bahari, Maksim Qolaku dhe Vepror Hasani. Këtë suplement mund të lexoni nga faqja 12 deri në faqen 19. Pra një hapësirë e dedikuar. Ndërkohë, ishte gjithçka edhe për gazetën Telegraf. Kalojmë së fundi në Panorama Sport. Gjejmë mënyrë zhvillimet sportive. Jo të fundit për nga rëndësia në fakt, sepse ka qytetar që në një farë mënyrë mezi presin zhvillimet sportive, edhe mbi të gjitha përveç kampionatit shqiptar është hedhur dhe shorti i Champions League. Së pari, ëndra titull Xhaferi. Ky është viti i vllaznis. Presidenti i Shkodranëve për Alban Xhaferi beson tek një sezon fantastik. Bërdaliç është bërë pak më shumë shqiptar, po kërkojmë një qendër sulmues, nuk duam të bëjmë goditje të nxituara.
Kujezint në Mercato, Armando Broja malkon dëmtimin, Sassuolo pengon Bajramin. Kombëtarja sulmi në alarm, Silvinho ka vetëm manajin për Ukrajinën. Bardhe Blut, Tirana tenton Vesel Limajin jaku drejt operacionit. Ish treneri Dosti, Elbasan kompakt duket dora e Bordin. Partizani gati të blej Sergio Ujkën tek Laçi. Ekskluzive bisedimin avancuara me spalve, me sfushori, pritet të vishet i kuq. Në kategorinë e parë, sot ora 17, për 5 pas dite, Lushnja Pogradeci hap javën, Magani do vetën fitore. Dhe Shorty Champions League, kompeticion europian më i rëndësishëm për klube, duke nisur pra nga ky edicion, do të jetë një format të ri, një epokë e re që nis. Champions çudirash, Milani sfidon historinë, Inter dhe Juve kundër Manchester City-t. Flick rigjen Bayernin me Barçën, Neuer me zipresim të shohim. Buffon zgjedh goglat të gjithë për të mundur Realin e Madridit kampionin në fuqi. Vazot nuk kanë më rëndësi, çfarë duhet të dini për Shortin. Në foto është ish futbolist, ish portier i famshëm Gianluigi Buffon, Cristiano Ronaldo dhe Giorgio Marchetti në momentin e hedhjes së Shortit për Championsin e ri, ku janë përdorur edhe goglat, por më shumëti pra edhe teknologjia apo inteligjenca artificiale për të përcaktuar rivalet. Mirë, lëm pas dhe Panorama Sport, dhe kjo ishte gjithë pasur e shtybit për ditën e sotme, numri kësaj të premtaje për datën 30 gusht të vitit 2024. Në pak publicitet kalojmë në këto mende dhe rikthehemi më njëherë për të vjuar me programin Shtypi Ditës dhe Jo.